Ai, të rriqim jetët Martin Berisha. Po i kanë vy. Po i kanë vy, normal, e pranoj që i kanë vy dhe për këtë arsye pëmbrojnë. Edhe pjatherin në Belgjik për shkoj për nojt e grue. Norvegji. Norvegji, ako është, Norvegji. Ja, këta jam praktikanta. Unë të betohem që si politikane, që tre mandate deputete, kisha pas shumë dëshirë me thonë një sukses të Albin Kurtit. Apo i bjen kjo që ai propozimi që e ke pas bo, me bo qeverin me ushtruz dhe tyre, veç me ushtruz dhe tyre, ju kryeministër. A kishë funksionu ma mira? Unë komendu, ashtu që shumice janë me ushtruz dhe tyre dhe tashet utje. Unë komendu që një 6 mujë jo duhen praktik, levizis dhe vendosje për me mësu që shosh me punu. Nuk e kom besu që 3 vjetë e gjys si më baron praktika. Këta jam praktikanta. Shumica e ministrive janë me ushtruz dhe tyre të sekretarve, të pozitave. Shumica ministrive janë me ushtruz dhe tyre dhe funksionojnë me ushtruz dhe tyre, se nuk din as me zgjell. E para. E dyta. Korupcioni. O njerëz, po flasëm për korupcionin. Kanon pushtet me luftën kundër korupcionit. Këta kanë bu korupcion, kanë akuzu 20 vjetë parti tjera, kanë keqë përdor, kanë pas korupcion, nepotizm. Sa kanë bu 20 vjetë parti tjera, këta për 3 vjetë ja kanë të i kalu. Po këta duhet me dëshmu prokuroria dhe përdejtë? Po, përdejtë, po normalisht që përdëshmojmë. Për ditë po flasëm në përmediume, në për parlament, po i fëtojmë prokurorinë mu marë me këto qështje. Qka do ti, ma shumë, se... Ne, si deputet, me shfrytëzu të drejtën tonë dhe me ftu prokurorin për hetim. A u hetu në Agi Prasniqi? A u majti vërgë, para burgem një mujdet? Minë zi e shkarkun, i madhi vogël du në mbrojtën. A i të reqim jetët Martin Berisha? I madhi vogël i qeveris dole në mbrojtë. Po i kanë vy. Po i kanë vy, normal, e pranoj që i kanë vy dhe për këtë arsye për mbrojtë. Sepse unë jam e bindur që në qofë se një minister, një ambasador, apo një zyrtar i LDK-s, nëse kish keq përdor, asnjëherë nuk ish mbrojt prej kreut të LDK-s, cili do kreje qoftaj. Sepse LDK-ja nuk e mbron keq përdorimin dhe korrupsionin. Edhe gjithherë në qoftë se ka ndonë në herë, LDK-ja u distancu për ati personi. Këta i madhi vogël ka ndalë e ka mbrojt, unë i kuptojt pse e ka mbrojt, se për në me ju ka ndasht ato mjete. Por nuk më mi kuptu me qëfar karakterit dhe me qëfar ftyre, s'po del Zoti Kurti me dhonë dëreqja dhe mi thonë në qytetarve, më falni se prej ditës parë deri sot ju kom ashtru. Ta sho fundi, unë po të rriqem edhe pjatherin Belgjik për shkoj për nojt e grue. Norvegji. Norvegji, ako është, Norvegji. Se më kam përzita, se këta ketë do Norvegjia, do Belgjika, do... Kërkër shpikat Kosovës, shumë pak ta dhe të vendosis. Gjithë jashtë pikanë. Po s'ka kur gjithë kese që e kanë dy shtetësi. Po shumë mirë, le të vazhdojmë, për që ato edhe tani Kosova është shteti përkohshëm si pas tyne. E për neve është shteti përhershëm. Për këtë arsye është shteti përkohshëm, sepse i kanë ka dy pasaporta, shumica prej tyne, a unë e kam vetëm një, të Republikës Kosovës. Dhe për mu, Kosova është shtet i përhershëm.